Pushimet nuk kanë kuptim, por dhe ditë dimin fakt me alkohol dhe vetëm pa patosin, pa latinën, më të preferuar, që nga të vejli dhe deri të këto rriturit, vetëm nga shqiptarët për gjithë ndej. Kështu që faleminderit Patos Albania që je në këtë edicion të tretë Orës Verore, sot të patosin e shil ta kam rëmbyer unë. Ma ke rëmbyer, po unë kam rëmbyer birën Flensburger, bira jonë Gjermane, cila ka një shije fantastike dhe të freskon jashtëzakonisht për këto ditën nxehta. Në fakt, kjo birë shijohet në ditën nxehta, ajo freskia kur të vjen e ftohtë të shijon shumë dhe e do akoma dhe më shumë, kështu që zgjidhni birën Flensburger për të shijuar këtë ditën nxehta dhe për këtë hapi fantastike. Ka filluar të më trëmbi, e kam bërë unë në fillim dhe unë harroj që do e bëj çdo ditë. Gjithsesi, kam shkuar në Livadh për t'i hedhur një sy Livadhit. Plazh shumë i bukur se çfarë tregon te Google-i, e kështu gjësh. Edhe plazhi është fantastik, vetëm për si është situata në të vërtetë në Livadh. A janë kushtet e duhura për të bërë pushime? A janë kushtet e duhura për të mirëpritur turistët e huaj? Dhe ndjekim insertin. Miq të programit Ora Verore, si fillimisht më leni të sqaroj që po, unë jam Ronaldo, dora vetë, por jam maskuar gjithi me kapele me syze për shkak se është qarë vrima e ozonit. Por sot më kemi për të folur për vrimën e ozonit. Jemi për të sugjeruar destinacionet e radhës në Ora Verore dhe ndodhemi pikërisht në plazhin, ose më saktë të shkojmë në plazhin e Livadhit, i cili është një lagjë e Himarës, i cili ndodhet në veri të Spiles dhe poshtë kalas të Himarës. Në Google për Livadhin shkruhen mjaft gjëra të mira, por se si është plazhi i Livadhit në të vërtet, do ta shohim sot në përmjet këndvështrimit të Ora Verore. Djali, nuk janë këto Livadhet, hajde. Këtu ndodhemi në hyrje të plazhit të Livadhit, rreth 100 metra në ndajnë nga pjesa ku ti mund pregësh detin fantastik. Në Google shkruen shumë fjalë të mira për plazhin Livadhit, ku një nga faktorët që tërheq turistët të huaj është fakti që është plazh i pa eksploruar. Dhe me sa duket plotëson kriteret për turistët të huaj. Se si është në të vërtet plazhi Livadhit, ne do vazhdojmë ta shohim, do ja them këtu deri në fund të këtij materiali. Pamja e parë që të ofron plazhi i Livadhit është thjesht fantastike dhe nuk e kam fjalën për këtë. No!
Google gjithashtu thuhet që në plazhin e Livadhit mund të gjeni rrugë të asfaltuara, gjë që e bën më komode për pushuesit. Interesante. Praktikisht në mesin e sezonit turistik, ku duhet të ishte edhe kulmi në fakt, ndërkohë që Ministria e Turizmit mburret për numër të shtuar turistësh, shezlonget në plazhin e Livadhit, ku konsiderohet se dhe një plazh që vin shumë të huaj janë bosh. Kjo fatkesi e madhe. Federata Shqiptare e Vërtuesit të Plazhit dhe Shpëtimit në Ujë, me sa duket në plazhin Livadhit është kujdesur vetëm për disa tabela informuese, sepse roje e plazhi nuk po shohim gjëkundi. Me pak fjalë, jo se duam të bëhemi negativ, por Zoti ju shpëtoft. Me sa duket e vjen gjë interesante në plazhin e Livadhit është ekipi Orës Verore, kështu që edhe ne po largohemi, se meqë e vrimë ajo zonë të çar, rrezet nuk na bëjnë fort mirë, por të ndonjë gjë interesante në fakt nuk është e pavërtetë. Shihemi. Pra kur i kthehemi duke parë kështu plazhin e Livadhit në një tjetër dimension, në një tjetër
që gjë që të paraqet rrjetet sociale. Me negativitetin tim, se nuk e thua? Jo, nuk mund të them këtë, se sa mund të them me realitetin që ne gjëndemi pranë publiku tonë dhe gjithë ata që në ndjekin në ekranet tona dhe me emisionin. Kështu që ndo njerë kjo është realiteti i dhur për këto plazhe dhe bukura dhe për të bregdet ka ishte bukur të jonit. Dhe sa për sjarim ne këtë e bëjmë për t'i shkuar si një këmban alarmi në veshët e institucioneve shqiptare. Gjithsesi, flasim për gjërat bukura, për makina super super të bukura, që mund t'i mirë një lirë, mund t'i mirë një lirë dhe mirë të first class Albania, pra first class rental, makina me qëra, sepse jugu t'ashi që të shioj shumë kjo riviera shqiptare duhet dhe një makine mirë, komode, që ka gjithat kushtet nga brënda, po t'i dhe buku nga jashtë, se të shion ma shumë. Që të farë dhe sigurin mbi gjitha, kështu që për këtë ju vjen në dispozicion first class rental, e cila është zgjidhja dur për makina të reja, komode dhe çmime të arsyeshme. Kompania ku gjeni sigurisht shërbimin më të mirë dhe korrektësi. Ndani momentet tuaja më të bukura me first class rental. First class rental mund ta gjeni në kombinat në rrugën Lazi Miho përballë shkollës Musine Kokalari dhe në Instagram first class vizposh rental ose në numrin e celularit 069-88-77-444. Kështu që faleminderit miq tan të zemrës të këtij programi që suportoni Orën Verore. Është shumë të ndryshëm dhe ka shumë të me, domethënë, shumë të mirë me atë çka ato sjellin dhe ofrojnë për publikun e tyre. Të gjithë ju çfarë mund të kërkoni, gjeni sugjerimet tek Ora Verore dhe shkoni atje edhe merrni atë që ju duat. Ne po ikim se dielli përëndoi për të vazhduar punën sepse Ora Verore është gjithkohës në punë për të cilë gjërat më të bukura të gjithë Shqipërisë, nga veriu deri në jug dhe do të rikthehemi sërish nesër. Deri atëherë një mbrëmje sa më të bukur për të gjithë ju. Shihemi nesër. Natën. Natën.